Përshëndetje miq të dashur. Edhe kjo i ndodhi Kosovës. Nana e Kosovës u bë njerka e Kosovës. Unë nuk e kuptoj miq me të vërtet a ka njerëz të mirë këtë Kosovën e bekume që punon tamon hakikat sikur Albin Baba. Unë nuk i kuptoj, miq të dashur, si të vinë një pozit edhe para do më i përfundu afati, dojnë me kallë komplet veç me ardhë prap. O njerka e Kosovës, të kemi dash shumë, të kemi përkrah shumë. E ke shkel bukën tonë në LDK. Ta hapi derën Albin Kurti. Lëvizja Vetëvendosje. Lëvizja Vetëvendosje të boni presidente. Lëvizja Vetëvendosje të dha autoritetin, se s'e kon kërkushi. S'e kon kërkushi o njerka e Kosovës. Se mu asë në në puna me thirrë. Sepse këta, çfarë i bënë ti Kosovës, dolen kra të Vučićit, Serbisë. Këtë fjalë për folim me keqardhje. Por veprimin që ke marrë ti, këto i shkojnë për krahë Serbisë. Këto i shkojnë të mirë të Serbisë, edhe atyne që i përkrahen Serbisë. Apo ma mirë thëmë, analistave tonë. Analistave tonë që paguhen nga Serbia. E ti hinë në ren me ta. Të dash këtë Kosovë aty, të thonë këtë Kosovë aty, nona e Kosovës. Albini baba e Kosovës. Mos vallu ngrite për steprin altë. Se na shqiptarët e kemë tabiat, apo adet. Si të rrasën barkun buk, nuk e njohëm kërkon mu. A thua vallë nuk menove hiq që njerëz sikur ti, tash personal për ty po të drejtona, e kanë pru Kosovën pe mollës të kuqe e deri ku jem sot. Vetëm e vetëm për karrik. Si ka mundësi nona e Kosovës o bone njerka e Kosovës. Si ka mundësi qafën ka shkurt me qitë atë vnerë që e pas ke pas për mrena ndaj qeverisë Kurti, ndaj Albin Kurti që ti qeli dyrt, hajde bërum. Ti qeli dyrt që dyrt e tua të patën mbyll, LDK, të patën qitë një farë mënyre shkelma me thonë. E shkele partin tonë. Hiç nuk të erdh turpa, vetëm e vetëm e vetëm për karrik. Me të vërtet, je tregue shumë, shumë, shumë pikpytje. S'po thom qka se, dije vetë. Amo kjo e mirë, e lëvizjes Vetëvendosje, Albin Kurti, edhe e popullit të Kosovës, po të garantoj që kanë me dënue. Ka me dënu i lumi Zot. Se bo është ti, nona e Kosovës, tash njerka e Kosovës, me tradhtu Kosovën, se kjo është tradhti, me tradhtu Kosovën për një karrik të presidencës, me të vërtet duhesh me t'ardhë turp. Duhesh me t'ardhë turp. Ti dhanë tona të mirat. I nxirën fëmijën pe shkollës, shtetet i qovën privat. Bleve shtëpi në Australi. Bleve shtëpi në Marigon. Villa. Ke ble banesën në Shqipëri. Këto të mira e ki pej Albin Kurtit. Edhe e shkele. Unë m'vjen keq, ka ke konë buk prem. Nashtu m'dënojnë, nashtu m'marrin pyetje, nashtu pes pare nuk i jepi për atë punë hiq. Se ka ke konë Si që të thëmë, njerkë. Që shtë një fjalë popullore, kingjë me lëkurë dhelpne. Sa herë që të kanë sulmu gazetarët, gjithmonë kum dalë kundër. Sa herë të kanë thirrë hajnesh, sa herë të kanë thirrë je shku në, jo je shku në Turki, je bo operacion me pare të shtetit, sa herë je shku për, për thmi që ta kanë akuzu, gjithmonë të kum mbrojt. Po po i kërkoj falje publikisht atyne që i kum sulmu. Sa i përket për ty. E ke deeskalu. Je dalë në krah Serbisë. Me keqardhje po e thom këtë fjalë. Se me ja bo Kosovës çka i bone ti, kjo është me nimu Serbisë. Kjo është menimi im. Sepse Ufa. Sepse me shkel sofrën ku ke hongër bukë, me tradhtu njerin që ta ka çelë derën, me tradhtu popullin e Kosovës që të ka besu, nuk është kollaj. E tash kishe po m'bohesh patriote, kishe po, po kapesh, po ngjitesh me PDK-n, po del po merr marsh, po bon marsh aty, po shkon me Edi Ramën krah për krahi, kur ti e din që Edi Rama i ka ra thikë mas shpine Kosovës. Harrove po. A dashte që ky Edi Rama me ta bo Ballkanin e hapur? Harrove po. Ballkanin e hapur kujna e shkojke përkrahi? Serbisë a Kosovës. Kur t'u bo ty Edi Rama i mirë? E Albin Kurti i keq. Edhe, edhe me e keqa, kur e dhe fjalimin e the me plot krenari, që une s'kom marrë kurrë veprim ma të mirë se këta. Shikoje videon kur ke fol, edhe sheh me çfarë mllefi ke fol. Aty dihet se kush, kush paske qenë e kush je. Me të vërtetë. Rishikoje videon tane, kur ke fol, edhe sheh veten se kush je. Duhesh me t'ardhë turp prej familjes tane. Ça do i thush atyne që i ka tua? Unë më tradhtoi Albin Kurti, nuk besoj që edhe ato të besojnë ty. Nuk po të vjen hiq keq për këtë gazetarëve që tash po të ofendojnë e po thojnë çmos, po atë analizojnë. Në kuptimin e ofendim, jo ofendim kështu, po ofendim politik. Kjo është ajo që po po mundohna me me ta me ta shpjegue. Këtë Kosova të ka marrë për gojë. Për të keq e për të mirë. Ka aty këtu që të përkrahen. Po mirë për ta, që s'kanë që përkrahen. Se tregove veten kush je. Shumë kemi dasht nona e Kosovës, njerka e Kosovës tash. Pseudonimi, njerka e Kosovës. Duhesh me t'ardhë turp çka ke bo. Me të vërtet, Vjosa Osmani, duhesh me t'ardhë turp çka ke bo. Kur të pyet dikush pse e bone, për karrikë. Mos i thuj diçka tjetër, se krejt bota e ka pa. Vetëm për karrikë. Vetëm se s'mujte me bo votat për presidente. Sikur të kish mujta Albin Kurti me arrit me t'i bo votat për presidente, ma mirë se Albini s'ka pas për ty. Po kur e pa që Albini nuk mujti, Albini tha shumë mirë, unë i kom 57 vota. Dil, siguroji 30 votat, ti je presidente. A kështu ajo? Ti asnjëherë nuk je dal me kërku vot për presidente. As të PDK-ja, as të LDK-ja, as të AAK-ja. Sepse nuk kena pa kërkush kurgjo sa i përket kësaj ane. Meqë unë për vetin nuk e kom pa, nëse e keni pa, më shkruani komente dhe të diskutojmë së bashku. E ti mendove, ti rrin karrikë aty, Albin Kurti po bëhet argati joti me dalë me të gjithë votat aty. Jo, mëre. Jo, mëre. Po megjithatë, Albini prapë u dalë. Prapë ka diskutu. Me PDK-n, me LDK-n. Po këta dulën ma të pabesë se ti. Këta as emna nuk qitën. Këta i lypshin votat, pa pas emën. Ku shkon kjo demokraci, bre? Ama president, unë s'kam emën, po ama ti mu votat tani unë e qes kon du. Edhe njëherë, Vjosa Osmani Sadria, turp të koftë çka ke bo. Turp të koftë se çfarë ke bo. Çfarë i bone Kosovës, çfarë i bone Lëvizjes Vetëvendosje, çfarë i bone aty ku hongre bukë, ku të ngritën nalt. Miq të dashur, ju respektoj me zemër e me shpirt, po ndoshta kesh pak i ashpër, por nuk pata çare. Sepse nuk ka sen ma keq se me shkel venin, sofrën, aty ku han bukë. Një. E dyta, se na del kjo mashtruse, s'e keni prit asnjë. Edhe po i betohem miq, që më kanë thonë, Vjosa është ma i keq se zjarmi. Për sy të ballit une nëpër debate, Jom shti me ta sikur fjalë popullore me dreqin që thojnë. Gjithmonë e kom mbrojt. Po ja që paskan, paskan pas drejt. Edhe i kërkoj falje. Çdo njonit me ata që i kom thonë jo. Vjosa është njeri. Kështu që miq të dashur edhe njëherë ju përshëndes e mirupafshim. Opozitë, like share, like share.